Do të flasim tani për zhvillimet më të fundit politike në vend, e ku tashmë në studio me mua është bashkuar politologu Ilir Kalemaj. Zoti Kalemaj, mirë se erdhën në studio. Përshëndetje. Do të së pari të ndalemi tek zhvillimet në Selin Roz. Çfarë ishte sipas jush lajmi kryesor i Kongresit të Partisë Socialiste? Por lajmi kryesor që nuk ishte asnjë lajm. Pra nuk ishte asnjë lajm të ri, nga ajo që kemi mësuar çdo ditë të përtypim nëpërmjet daljeve televizive të kryeministrit dhe të ministrave apo të figurave të larta të Partisë Socialiste në ekranet televizive ku flasin çdo ditë sipas optikës së tyre për ekonominë, për marrëdhëniet në rajon, politikën e jashtme, çështjet e sigurisë. Pra ato që ata thonë çdo ditë i thanë edhe aty. Nuk prodhoi asnjë lajm në kuptimin që nuk patëm asnjë ndryshim qeveritar. Atë cilësor as asior, nuk patëm as një lloj platforme të re, ideore, ideologike, programatike të Partisë Socialiste, nuk ishte as vendi as kuvendi për faktin që nuk kemi një fushat zgjedhore, nuk kemi një palëzgjedhje në horizont, as lokale, as përgjithshme, dhe për këtë arsye ishte një kongres krejtësisht, mendoj, i pavlerë, na pikpame interesit publik, pasaj nga interes, na pikpame interesit politik të zotit Rama, çështje strukturave, çështje karikimit të tyre, çështje mbajtjes Benjaminëve të tij, promovimit etj. Me radhë, kjo pastaj mund të vlej brenda për brenda Partisë Socialiste, mund të ketë ndonjë vlerë dhe kjo është në pikpyetje, sepse unë nuk e shoh edhe në pikpamje të tillë, nuk e kuptoj çfarë vlere ka të shkarkohet Damian Gjiknuri që fitoi 17-0 qarkun Elbasanit Fjala Bie dhe i ka qenë një na eksponentët kryesor zgjedhor, edhe sekretari për politika zgjedhore dhe pastaj ka qenë sekretari përgjithshëm, bashkëkryetari i reformës zgjedhore në komision, pra njëri që është caktuar drejtues politik në disa çështje të rëndësishëm, ti e heq atë, e zvendëson me dikë tjetër, natyrisht dhe ai një figurë e vjetër e Partisë Socialiste, por e tjen xhafajin e lë po sekretar, pra heq një sekretar përgjithshëm, por një tjetër. Mora këta të dy, po e njëta logjik vlen edhe për Romina Kukën apo për ndonjë tjetër. Kështu që në këtë sens nuk është se këtu kemi një konfiguracion të ri politik, apo do zvendësohen njerëzit politik me njerëz teknik, apo ka këtë program Partia Socialiste, apo do arrit këtë objektiv Partia Socialiste. Këtu nuk ka asnjë logjik politike, këtu është thjesht logjika e zotit Rama, i cili sheh ato balancat e tij brenda partisë, jo balancat që rrezikojnë atë, sepse ai është mbi të gjithë, po ato balancat e tjera poshtë tij, domethënë, pse si ai të krijojë ekuilibrin e duhur në varësi të goditjeve nga SPAKU apo të sinjaleve që vijnë prej aty. U fol vetëm për arritje dhe suksese, ndërkohë që arrestimet e SPAKU-t që ju e përmendët pozon një përqindje të përfaqësisë socialiste. A mendoni se zoti Rama po lejon të rrjedhë kjo lojë drejtësisë apo po e përdor atë si konjunkturë brenda partisë? Natyrisht zoti Rama dje foli që tha nuk do kemi një republik të prokurorëve dhe të gjyqtarëve. Kjo është një shigjetim në fakt ndaj punës që po bën drejtësia për momentin, ndërkohë që ka dhe spekulime apo akuza nga opozita dhe jo vetëm, që zoti Rama ka nën kontrol sistemin e drejtësisë. Pra janë dy të vërteta të kithta në pamje të parë, por unë mendoj që janë deri diku dhe komplementare. Pra nga njëra, normalisht që zoti Rama nuk mund të lejojë që asgjë t'i dalë kontrollit të tij, aq më pak sistemi i drejtësisë. Madje këtu ka teza, tani këto ngrihet për të debatuar, që u sakrifikua të themi zoti Ahmetaj për zotin Ramaj, u sakrifikua Taulant Tushe dje për Erion Velin, apo sakrifikuar Jepa i Rapaj për të shpëtuar Ilir Beqin. Po pa u futur në konspiracionin e këtyre artikulimeve, sepse normalisht se cili ka të drejtë të mbrojë qëndrimet caktuara, ajo që ne dim apo vlerësojmë në mënyrë të pavarur apo të paanshme, është që zoti Rama, përkundër mitit që i ka lëshuar të tjetë, nuk i ka lëshuar as pak, madje po i mbron, madje duke ofruar kopertura politike sa herë të mundet, kurdo herë që të mundet. Natyrisht zoti Ahmetaj, sikundër e di dhe ky ka qenë sekretet më të ditur në Tiranë, kishte kohë që ishte prishur marrëdhënia me zoti Raman, ishte kohë që kishte shkarkuar nga funksionet e tij politike partiake brenda Partisë Socialiste dhe natyrisht ishte lënë apo u la i lirë, domethënë të largohej jashtë vendit me sekretet e tij. Ndërkohë që për pjesën tjetër zoti Rama e ka mbrojtur, dhe Ilir Beqaj natyrisht edhe zotin Veliaj natyrisht edhe eksponent të tjerë të Partisë Socialiste, të cilët ose i ka mbrojtur drejtës drejti nga me anta artikulimeve të ti politike, ose ju ka dhënë kohën dhe mundësin që ata të kenë mjaftushëm përgatitje për të shpëtuar atyre tentakulave të drejtësis, ose i ka veshur me mburoj që në momentin e parë duke i bërë në përmjet VKM-ve dhe akteve të tjera kolektive, shumë nga legislacioni që është ndryshuar,
në mënyrë që këta mos të preken, ose të preken maksimumi zvëncit e këtyre. Kjo mendoj që është mbrojtja politike me mirë që mund bëj Zoti Rama. Mund përmendoj një rast si s'ka të bëj me sistemin e drejtësisë ende, që është rasti i zonjës Gjaçka, që përkundër asaj që thuhet që ajo doli pa lagu nga gjykata kushtetuese, s'është absolutisht e vërtetë. Gjykata kushtetuese ka një vit, po bëhet një vit tani në janar të këtij viti, që ka çuar brapa në kuvend, dhe kërkon, dhe në kuvend opozita pak në ka kërkuar që ajo të kaloj direkt në seancë plenare dhe të shqyrtohet çështja e mandatit të saj. Majoranca ka këmbëngulur të kaloj tek Këshilli i Mandateve. Pse për diskutim, Lindita Nikolla e mban peng në një farë mënyrë, nuk e çon, sot e kishin raportuar dhe mediat këtë gjë, sepse thotë kalendari punimeve shumë i zënë, dhe në një farë mënyrë ky është një imunitet për mandatin e saj parlamentar, pavarësisht se nuk është më ministre. Me arrestimet e fundit të Spakut, a mendoni se karriera e zotit Veliaj merr goditje? Po, është ende erë të thuhet që merr apo s'merr goditje zoti Veliaj. Ne kemi parë disa lëvizje të zotit Rama që në një farë mënyrë janë mburoj politike për zotin Veliaj. I referojmë këtu faktin që dy nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të zotit Veliaj, Arbi Mazniku, i cili u gradua ministër për pushtetin vendor, ishte në kryetari i zotit Veliaj në Bashkinë e Tiranës, si dhe kryetari GNTH-s, ishte drejtori AMF-s, i cili u gradua ministër financash, pra dy nga bashkëpunëtorët e tij më të vjetër dhe më të ngushtë, për mos folë dhe me të tjerë Plaren Dresa, që ka qenë sekretar i përgjithshëm i ministrisë i disa ministrive, përfshi dhe ministrinë arsimit. Këtë gjithë ta janë pjesë e grupit të ngushtë të zotit Veliaj, ashtu si kundër janë dhe eksponentë të tjerë, Toni Gogu, i cili mos gabojë është në kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste, Fatmir Xhafa, i cili ka një kohë gjatë që përflitet që mund të rikthehet në një post të rëndësishëm në digasterin qeveritar, e tjerë e tjerë. Pra, në këtë sensu nuk shodo një goditje të pak nga zotit Rama ndaj zotit Veliaj, që është atjetë spekulim mediatik apo i opozitës pashtaj. Një koment do doja nga ana juaj për sekretariatin e Partisë Socialiste. Ju e trajtuat me një fjali pak momente më parë. Njërës që nuk thonë shumë në fakt dhe disi të imunizuar nga akuzat. Po, natyrisht, njëra kritikat e hershme që kam pasur për zotin Rama dhe për kabinetet e tij, është që kam qenë kabinete as politike, as teknike. Pra aty nuk ka pasur as figurat të spikatur atë shoqërit civile, medias, akademisë, teknokrat me eksperiencë, as figura politike. Pra meni sot kabinetin e Ramës, kabineti 3-4, sa i quhet këy 5, brenda këtyre 10 viteve, 11 viteve, dhe shifni kush janë figurat politike aty. Figurë politike ne mund të themi për Belinda Ballukun, që dhe ajo ka ardhur dikur nga, është promovuar ministre për të parë si një figurë teknike, dhe Taulan Balla natyrisht, dhe Ulsi Manja. Pjesa tjetër e ministrave, po thuaj se gjithë, janë ministrat ashtu quajtur teknik, pavarësisht promovimit politik që është bërë më vonë. Tani, a mund të jenë këta ministra teknik pastaj kur një pjesë e ministrave për të parë kanë shërbyer në qeveri, aty kanë shënuar për të parë në librez që kanë pas një punë ndonjëherë në jetën e tyre, pa përmendur ndonjë emër konkret, po secili nga publiku e di për kë flasim, apo mund të quhet ministër teknik dikush që vjen një eksperiencë krejtë rëndom të një punë krejtë rëndom të një bank niveli 2 fjala bie. Kjo pastaj ka vend për shumë diskutim se çfarë know-how sjell ai në detyrën e tij. Pra as politik as teknik. Tani vjen te sekretariatet, sekretariatet janë pak a shumë e njëjta gjë, njëti reflektim. Se këtu kemi disa forma promovimi. Pra ti bësh zënës bësh këshillta bashkiak, pastaj kalon zënës ministër. Ose je zënës ministër dhe të merr Erion Veliaj dhe të bën këshillta bashkiak. Do të thonë që vetëm Shqipëri ndodh kjo, që ti je zënës ministër politik dhe merresh dhe bësh dhe këshillta bashkiak. Gjithë botën ndodh e kundërta në fakt. Apo lë postin si ministër dhe bësh kryebashkiak. E njëta gjë ndodh me promovimin e disa prej këtyre figurave, të cilët pasi kanë kaluar 4 vjet zënës ministra apo këshilltar bashkiak, janë promovuar tani një pjesë e mirë e tyre dhe në sekretariatin e Partisë Socialiste. Do njëri ka qenë maksimumi një mandat deputet. Dhe paralelisht me këta apo bashkë me këta është dhe zoti Klosi që ka 20 vjet socialist themi apo 25 vjet. Pra kemi një paradoks këtu dhe nuk kemi një kut, matës, se cili është kriteri i performancës. Ajo që dim është që zoti Rama preferon besnikët e tij, të themi, apo njerëz që japin siguri, si zoti Çuçi, për shembull, që është kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste, apo njerëz që kanë punuar më parë me të, për shembull zonja Kushi vërtet iku nga ministre, po u promovua si sekretare e gruas dhe ky lloj riciklimi ka ndodhur edhe për ministra ish ministra në të kaluarën, Dana Sjelltas. Kështu që kjo është logjika e funksionimit të Partisë Socialiste, mendoj për momentin. Kam edhe një pyetje, zotë Kalimej, në fakt në për një çështje që është tejet sensitive që e kemi parë kohët e fundit. Ju si e patë qëndrimin e Ramës në lidhje
me presionin e Greqisë për prangimin e çështjes së negociatave, nëse Fredi Bellerit nuk i hapet rruga e betimit. Po, natyrisht duket një qëndrim pak kontroversial i zotit Rama, më njëherë pas faktit që Greqia pak në këtë fazë nuk do ta bllokoj, pak të ndolim me deklaratë zyrtare. Pra nuk do bllokohet çelja e zyrtare e negociatave, takimi që ka parlamentuar zoti Rama në Komisionin Evropian, Bruksel javën që vjen, por natyrisht i rezervon të drejtën për ta bërë këtë gjë në të ardhmen. Tani unë nuk e kuptoj logjikën politike apo gjeopolitike të kësaj, sepse mbamjet parë duket më tepër se ku zoti Rama do që ta lëri dopjo gjashtën të populli në der të tjetër kujt. Pra, nëse do të ketë ndonjë alibi, sepse Shqipëria nuk po përshpejton në lidhje me proceset integruese, ai mund të fare miqë është vetua greke, e cila pavarësisht se ne kemi bërë detyrat e shtëpisë, ka thënë më parë, prandaj them nuk është spekulim, zoti Rama ka thënë në 2016-ën, të gjithë në 2017-ën, në 2018-ën, ne kemi bërë detyrat e shtëpisë, kemi marrë notë maksimale nga Komisioni Evropian. Dje pati shumë paradokse në fjalën e tij. Në një anë ai thoshte që ne kemi plotësuar 15% të AKIS, komunitet, pra legjislacionit të Bashkimit Evropian që është përkthyer, transplantuar në legjislacionin ton të brendshëm. Dhe për këtë gjë është dashur disa vite. Zoti Rama nuk e thot saktësisht se sa vite, po nuk janë disa vite, por është gati një dekadë apo më tepër. Dhe nga ana tjetër zoti Rama thot që ne për shumë pak kohë thot do t'i çuditësim të mathet të vogël gjithë vendet e Bashkimit Evropian me shpejtësi që ne do plotësojmë pjesën tjetër, pra 85%. Ani çfarë ka penguar zoti Rama që ti bënte këto gjëra ndërkohë që ka qenë qeverisja? Dhe ky është një proces, përfshi procesin e screening që nuk kishte i kondicionuar nga çelja formale e negociatave. Por nuk do ta kaloj shumë teknike këtë diskutim, thjesht duhet të them që ka shumë kundërshtim logjike, por mos them pastaj me atë shakan që bëri në kuvend me inteligjencën artificiale, me telefonatën që ky bëri me zonjën Murati, e cila natyrisht u gjende befasuar, madje filloi të qeshte sipas vetë kryeministrit me këtë deklaratë me këtë lloj logjike krejtësisht të themi infantile, do guxonim shumë, por është një logjikë vetëm jo politike nuk është. Do të thuash që ne do të çuditësim të mathet vogël, Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës, gjithë vendet më të zhvilluara të botës, duke përdorur inteligjencë artificiale vetëm për të përkthyer, por edhe për të parë vakumet ligjore që ka dhe për të na bërë ligje të reja dhe për të na hequr ato kundërthënie që kanë ligjet e ndryshme dhe për ta dorëzuar dosjen e plot, punësisht ka mundësi brenda dhjetorit, se ata thonë çka ka bërë Shqipëria, se ka bërë asnjë vend tjetër, ta marrim këtë modelin shqiptar dhe ta implementojmë në Japoni, në Shtetet Bashkuara të Amerikës apo në Bruksel. Dhe këto janë pastaj qesharake në rastin më të mirë, duke qartë asnjë që zoti Rama i ka dëgjuar edhe këtë revolucionin e katë industriale që përfaqësohet mbi gjithë edhe me inteligjencën artificiale që kemi te ChatGPT-4 dhe janë 10 miliardë euro që dollar që janë hedhur nga kompanitë më të mëdha botërore të tilla si Microsoft apo Google, i kam e të dëgjuar dhe nuk e kuptoj realisht problematikën që kanë prodhuar ato deri në momentet që flasim, çfarë janë të aftë të bëjnë dhe se si mund të përfitojë një shtet i caktuar në përmjet të lloj mekanizmi apo jo. Këto janë shashka që hidhen për konsum publik, që natyrisht ai çuditësi ata asamblen e socialistëve, dhe të thotë që unë jam e kam garën vetëm e vetën, nuk ka opozit për balë, dhe vetëm maja të larta të suksesit në presin në të ardhme në afer. Se sa janë të realizushme, unë mendoj që janë asfare të realizushme, dhe s'kan asistens logik të artikulojnë publikisht. Do të kalemi të falenderoj për opinionet. Falenderoj juve.